Përshëndetje, ju informojmë në lidhje me situatën epidemiologjike të COVID-19 në Shqipëri. Në këtë situatë të lehtësimit të masave, është rritur vigjilenca për gjurmimin, testimin dhe identifikimin në kohë të rasteve të reja si dhe të kontakteve të tyra. Gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 275 testime të reja, nga të cilët 10 prej tyre kanë rezultuar pozitiv. 3 prej tyre janë në Tiranë, 3 në Kruj, 2 në Shkodër dhe 2 në Kamës. Që nga fillimi i epidemisë deri tani, në të gjithë vendin janë identifikuar 842 qytetar pozitiv, ndërsa 605 prej tyre tashmë janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 206 persona aktiv me COVID-19. Pjesa më e madhe e personave të prekur janë asimptomatik dhe ndiqen nga mjeku i familjes. Aktualisht në spitalin infektiv dhe në spitalin Shefqet Ndroqi janë të shtruar 38 pacientë dhe vetëm 7 prej tyre janë në terapi intensive. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon për qytetarët që të vazhdojnë të respektojnë distancimin fizik dhe higjienën personale. Në qovë se keni shenja të COVID-19, ju lutëm telefononi numrit 127. Në qovë se ju kërkoni këshillim psikologjik, sepse keni shenja të ankthit apo shqetësimeve të tjera, telefononi numrin e gjelbër 0800 20 20. Ju falem derit.